Dy efektiv policie në qarkun e Vlorës i shpëtuan një atentatin mbrëmjen e sotme. Ata janë Nako Mehmetaj, punonjës i policisë kufitare Sarand, dhe Angelo Breshani, punonjës i patrullës së përgjithshme në komisariatin e policisë Vlorë. Të dy policët ishin jashtë shërbimit kur ndaj tyre u qellua me armë. ABC mëson se Mehmetaj dhe Breshani sapo kishin dalë nga palestra dhe po lëviznin në lagjen Partizani me një mjet tip Audi. Një makin tip Volkswagen u është afruar nga anash dhe një person që nxjerr pistoletën nga dritarja ka qelluar në drejtim të tyre. Fatmirësisht, asnjë nga plumbat nuk ka kapur efektivët. Në vendin e ngjarjes, ekspertët gjetën 5 gëzhoja. Mehmetaj dhe Breshani deklaruan se nuk e kishin njohur personin që qelloi drejt tyre. Ngjarja dyshohet të ketë ndodhur për shkak të detyrës së policëve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.